Ti je se do 16 vjeç, ti hap vetes tate profil fake edhe hedh vetën tate story se ky është më i forti. Të Partizani, çunat të Partizanin në Tiranë. Po fare, di çfarë bën ky? Edhe di çfarë bën? I hap vetes kështu adresa fansësh, edhe shkruan ti ky është më i forti, ky ja ka qiro gjithë. Sepse je kur lushnje, nuk të beson kush në kres, kesh me vete. Familja i hap vetes adresa fake, edhe bën sikur hedh memet e veta, bën si fort. Unë të kam denoncu, unë të kam denoncu, kam hap adresa fake, po këtë janë rrena, gji. Po mirë, a, kjo adresa kritikuese është e jotja. Është e emra thjesht motë se nuk po jam jo, për fare, kam adresën e madhe me 30 kjo shqiptar rëp. Po derisa të kap ty nuk kam e Ajo siki 98 është e jotja, o varigarish, hedh vetëm deri sa të kap ty, unë nuk fut në rrjete sociale, jam fut me sqaru me thon mos shaj mo, hajde në rrugë, jo të prita shqiptar motë. Derisa të kap do të shaj mo, se kam e ta shi gjakun e familjes. Vetëm hajde. E karit mu. Vetëm mos shaj mama kur. Si unë kar do rrish kështu si po rri fari tash po, sikur se kemi një nuk kar. Nuk jam si ti o kar. Si robt unë do rrish kështu si fari do krush vend. Shaj do të sha familjen mos shaj ma hajde në rrugë kam e ta shi motrën kam e ta o ty robt e motra rrezik kam e të shi me të shu botën tjetër krejt po hajde në rrugë ta shifsha. Ça bote është këtë? Maron pasaporta më të 3 muaj kam. Kush po? Po ta paguaj unë ta zënë qysh më ardh. Edhe unë kam e dal me dur në xhepa me live hap. Me fare, kam shku te fare, a do ma pres, okej. Gjo tash këtu. A do ma presësh një biletë tash për Gjermani? Për Gjermani kur? Pa presu më rob shtëpie. Po jo ti je barikari se ti ke lekë, ti s'ka lekë për biletë. O le ti këtë muhabet e fare, ja i shkon në Buda, një minutë. A presu më rob shtëpie. Po, ti po i thot ai lokali çona lokali thot o kar se i qive robt të Jam te berberi të shih tash sa familje. Këti e jo ty, se ti e ke qi robt e ke bë gro për vete. O rrëtkaj, tu jam shtëpi time më rrëtkaj, ti kam gjithë nga të O fire, o fire, a do ju do do ju do zan, unë jam ka të baj best on live, se kam i dal me dur në xhepa, pasha kryt e vllajt o bro dhe ti më beson, se ti e din këtë gjuhë se nuk jam djalë që pres në besë. Jam ka të baj be nanën të nëse kam marrë me dur në xhep, hajde me ka dush, Për llafe, për kështu, je i fort, je di unë. Ti be dal Jo, jo, pa i fort se ti nuk ka Shqipnia për qa me për llafe, ti ke shajt këtë Shqipni në da. Ti ke shajt këtë Shqipni, ti mos sot ty kanë me ta fut, para se të ka pun kanë me ta fut, unë e di po, ka me ta fut kush tjetër dhe më gecë mu të haj burg. Hajde në Europë, hajde në Europë, se dhe por është në burg të bi këne, mos të bin Shqipnia. Kush ma fut mu i shirop vetës o karë, në këtë Kam probleme tjera shirop vetës. Kam shoku, ju i kam, i kam, i kam 17 herë në qytet të më qifsha familjen. Një sekond, o Klod, o Klod, ju në Shqipëri, si ti si Gresa nuk zini asnjëherë se s'ju le kurse në Shqipëri vje shteti ju bllokon direkt. Pa u zi. Ky ka ne, ky rrin në Europë, me 700 kama. Gresa, o të do thoj, do vi në Itali, Finland ose në Bruksel ose në Spanjë. Edhe le të taku vëlla. Po, po më vdek familja, jam dakord. Në si rrugë shkoj në motra as për faj. Jo, jam dakord. Për na kupton, policia si hakari, thënë çi në në vetë. Jam dakord, të gjithë jam dakord. Bes se ti ke bë burg, ama nxjerr herë këtë tek e tek me në dhom ku dushti, tek e tek. Po, për kokë familjes, tek e tek. Pasha gjini se ka dhënë e non po. Po thami gjë. Një sekond, nëse Klodi vjen të bjen me tjerë, vdekt familja po ta them unë. Kemi degeneru, kemi më shaj sa dush, mos tan ka. Asi gjos mund t'i bëj Klodit fizikisht, po kam për dal për ta shajt, gjithë po. ky riknete vëlla. Ky është jam dakord, po, jam dakord. Nëse asi gjos i bëj kam për ta shajt deri sa të jem TikTok. Mirë, po jam dakord, pasha kryt e familjes jam dakord. A ka mundësi me ma nxjerr tek e tek të dhomë shife çaj bëj? Po, hajde, hajde, veç hajde ti se ka dhomë tani, s'mund të shkojeni këtu ju dhe spion zero. Pa ne për ti në. Po, po, me fol privat, me fol privat. Unë jam Bruksel o shok, unë jam Bruksel. Ky e ka 2 orë Brukselin afër. Ta pres biletën, unë hajde në Bruksel. Një orë, një orë vish aty ku je ti, për një orë fajër vi aty. Veç hajde ti. Jo Shqipëri, të vije këne se Shqipëri s'keni çfarë me bë, por se Shqipëri. Për o gji, veç mos shaj, veç mos shaj. Po vlla, çfarë lidhje ka Shqipëri, Itali, Belgjikës, po them me shku me u zënun nëpër live, me live hap po deshe, bëjmë dhe me biletat vinë shohin ndeshje. Po, me live hap, hajde, veç hajde. E bëjmë biletën 5 euro. Qa kari, kjo që të jashtë të shoh që kjo pjellës fare, kjo do fama, vlla. Normal, po për tall karin jeni ju të dy, ça jeni ju me u zë? Po ti, a she, a she një më publika, a she një më publika, se publika... Leo rrët kari, thonë ik, lene rrët kari. Marrë karin goj, po rriti e kar, ti. Për çfarë për? O karo, ti njipesh në jetë reale, kar se s'ke dhënë shpull, o pall kari, ne pak ne kemi bo, çka kemi bo? Ne kena bo burg o kar. O fare, ti ke bë, po ky. Dek familja ky për çka ka bë burg? Nëse ky s'ka bë burg, ti nxjerri letrën, s'ka bë burg për denoncim femrash ose për pleq, unë qiro. Më dek familja nxirri, nxirri tana ashtu si e tu thon nxirri. Nxirri ti ere. Çka më nxjerr më karo mu se kam kam thash 17 veta në qytet tem se do të shi. Nxirre i dosje. Nëse ti ke i dosje për plagosje, nëse unë nuk dal me live hap them unë jam robqim nëse ti ke i dosje për plagosje që nuk është 70 vjeç edhe nuk është denoncim femre. Në rregull. Ai ka vjet takona në rregull si thosh. Nxirri ere, ka o gango, nxirri. Po mirë, hajde ti nxjerr, hajde ti nxjerr përballë mërzi. Or tash i tregoj këtu për kok familje se Klod. Po kush je ti me bën, kush je ti me bën çat thush ti o kurv. Jo mua, mushi menjën këtyre ti. Ty, jo jo mush ja menjën ti sikur je t'ja mush, unë e blas e ples njerëzit janë tu e pa se s'ke byth me marr përballë më burr. Çfarë do më? A çoje muhabetin të nxirre i vepër, nëse ti ke plagosur rob, unë do dal për ditë Tre herë në ditë do them që jam më robshimi nëse ti ke i plagosje. Po ti je o gji nuk je ka thu një gja që si. Po jam unë se të kam shi rob ty. Po po, ai ka vjet takona se po. A, ndroje muhabetin tash, harroje muhabetin po, e plagosjes. Po mirë, mirë, këtë janë o çka kushti janë të vërteta. O kar, mos gjoj historitë e tjerëve i tregon ti o varikarisht. Mirë, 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 këtë janë të vërteta, ai ka vjet takona. O le për lushnjë. Mirë, do vi, për kokë familjes gjo, po t'jap llafin, vdekshi rob. Edhe unë po t'jap llafin, s'ka me t'i pret dy vesh. Për kokë, okej, le të fol kër. Për kokë vllai gjo këtu. Vdekshi rob. Po Shko. Po vlla ti rrotgari për kokë vllai. Për kokë familje. Le le inshallah Zotit e bani zemrën kur e vjen, ha. Gjo, po ta them deklarat, ja ku i ke këtu 4000 veta, më thash gjithë çuna, jo a qifsha rob nëse nuk më shani, po nuk e takova këtë, nëse ky të shkoj direkt, të rregulloj dhe ma çoj foto që ka dhëmb në rregull, mos kap infeksioni, Po se takova, më shani. Edhe unë po të them publikisht se më vdek familja, kam rregullu dhëmb qysh Shqipni, veç hajde më tako. Tregoj dhëmb. O nuk më hapet kamera, o ty qif, sharap se ti. Bëjnë fullore çuna, e pse ja bëjnë fullore, se edhe 300 500 Po, si hapet kjo kamera? O çuna, bëjnë fullore ti bëjnë 1000. O Buda vetë. Mos u marr me këtë, o kjo zëmë të bë meme, kjo zëmë të karë, kjo legenere. Dhe lojë të më Buda, dhe sajde. O varikars kjo është shoh se ti unë e kam futur në treg, unë i kam dhënë famë titër, kjo për të nxjerrë të rrit, kjo s'ka çka më bën, mos më e rrotulloj më et kart po ti. O dar, o fire, për kok familjes në gjok të për kok vllai tim dhimesh mo kar, vdekshin ro për kok. O kar, unë të shaj do ty se ti e di si çan njerëz një funksion, o kar. E di o kar. Mu më dhimesh. Unë më shaj ty e s'tu më bën. O kar, për ty e kam thënë njerëzve, ti mund të jesh shan kot në kot, po nuk je zemër keq, nuk je djallxum, këta tjerë janë djallxum. Ti si pa, gjas me ta mush menjën se a kupton se dhimesh mu. Ti dhimesh me rob shtëpi. Po sa i dhim, mo, sa i dhim je mo. Me çat çuna është nga Lushnja, unë më vjen zë kush ai lushnjar. O sa je shumë i dhim o Gres, për foli këtij bythqirit ti. Je shumë je shumë i dhim o gji, fal si të tham. Foli, foli këtij bythqirit, se si flet këtij bythqirit. Fal si të tham si je shumë i dhim, ai ka vjen takim o gji. Apo e mbyllim kështu, derisa jo, jo. Pa më çu foton e dhëmbë nuk vi. O mirë, do të çoj foton e nënës tane pa dhëmbët motrave tua, po a lojmë muhabet kështu pa shame hajde takona. Ore, më ço foton e dhëmbë, kar. Po ty ta shifsha atë në pilla, e ka vjet takona, o, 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 po le për vjen turp mër burr çuni 30 vjeç tu dal tu hap adresa tu sha si vjen turp qysh të kanë ik shok me vrap ty, as vjen turp ty. Po ku ma kari mu për shok, unë jam greca, o kar, nuk jam shok. Vjen turp qysh e ke myll live-in dy herë kur të kam marrë në Tiranë, as vjen turp. Po, mos më bëti hapi se se aq du, se jam rrokari. Goja, aq du ti jam karu, mos bëti hap WhatsApp, se rri prap si pillë, po mos marr prap të muhabete. Edhe Klodi vetë qesh, po normal mor bro se qesh se më ka zonë taksirati që më ka di qysh m'ja bo me ta mor loro. Klodi thot, Klodi me vetë thot, taksirati me dek familja me pas mundësi Klodi e di ç'a thot tash për jo, kokë budall më për zotin e smur me ndor pasha Me pas mundësi Klodi për kokë të robëve thot o çuna hajde dhe 500 follow shkoj i mi për kokë të robëve me pas mundësi. Për kokë të familjes po qa shumë sa ka myll TikTokun derisa të kap ty son jo kar. O ta shifsha familjes ti e din çka ka me gjet po. E di, me më gjet, me më gjet e gjën aty mu nuk di ç'a të them, o qia rob. Mirë, a vjen, a vjen takim po jo edhe ja si burra të po, po, lej dham, lej, lej dham, lej, lej nanën tonë, lej dham tu, lej dham të mi, lej dham të farit. A këdo vesh takim? Po kar, do do me vdek me virusi mu apo do me vdek? Po mirë më, mirë më ndoshta me thik, ndoshta me virus, ndoshta me plumb, nuk i di. Paktën heq po, rrezikun e infeksionit unë që je në rregull. Po gji, una, o rëp të motra kam frikë me të rënë grusht për kokë familje se kam frikë se des më rrot kari. Si je i smur më kar. Është e vërtet. Ti je i smur më kar, rritu hap gofante për aparata, ti je gjyna po gresh mos. Kari një të thënë o kar. Lutem shumë vlla mos më përzi me veten tane, mos shaj derisa takona. U kaq du nga ti vlla. Nuk përzima jo. Ik, ik tash se na çave karin, ik jashtë. O ka me hajt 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 se ke ka marrë dhe ajo ditë që ke me dali po ik tash mirë, ik dil nga jashtë. Dali ti. Se leni mu taku më vlla në Europë, me rëp shtëpi, dil. Po ik na çave karin ti si jeni çobani. Unë them nxirre jashtë o kar. Nuk, po jo, jashtë nxjerr ty, ky s'më nxjerr mua. Shqipëri nuk s'dini ju, o plak, në Shqipëri. Po mos ka, mos nxjerrë se unë i kam thonë. Unë ata kam thonë edhe në privat, ty ti ke thonë për dy ditë ta kap. Kam thonë s'ke për ta kap. Po mirë. Ti në Shqipëri nuk s'dini ju, o plak. Iku në Gjermani o kar. Hamburg o plak, nuk. Ika në Gjermani? Po miku se e pash o vlla, me rob shpije miku. O Daku, unë të jap lokacionin, hajde të takohena, po, shketi. Si ç'ma dhe, si ç'ma dhe në Shqipëri. Më vdek ta e vlla ta kam dhënë lokacionin. O Klod, ik vlla e di që je karder i ke shi rob në pidh, je karder. Unë du gjë nga ty, po më tregove i dosje. Je ti, se ti po- shan nëpër internet. Sa po më tregove i dosje që ke bëj plagosje, ore je më i forti, po nuk du me. Pasha krytë në si janë po t'i kallzoj 7 copa vetëm. Pa trego një tashi, edhe nuk çaj më. E ha. O, ta, ta goja, ta goja, je best. Familja, i sekond, o Klod. Ta thom i gjo, jo se kam patriot, non e modë ky nashë, ku di mund të ketë shumë të zeza, mund ta ketë edhe me shfut me mu, po mu në Gjermani më kanë folur në shtëpi se ka gjujtur rob. Nuk e di. Familja ta kam pas me të fut po me. Edhe edhe nuk ta kam pas me të fut me kurr, edhe sa gabim si kanë bën ata në Europë, i kam thonë se keni bën gabim, jam do ta them publikisht. Po bisha, ça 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 ka gjujt ky pleq në 80 vjeç edhe femra? Një marr daku. Tash unë kisha problematikë o gji. O mos jep, o bro mos jep shpjegime. Dikush që nuk do me u sha, dikush që nuk do me u sha thot rregull. Unë po i them, trego letra që ke bëj plagosje, po të shava më, po jap deklaratë, po jap më O le po lushnje se ti ti ke do qift rob. Sa vrasje ke bën deri sot rob? Kallzo drejt. Unë s'jam vrasës o kart, isha vrasës unë s'po. Ka mundësi mos me shajt më në internet, ma je burra, je shqiptar, vlla, mos shajt. Nuk ka radhë vezë, nuk ka shërë. O vlla nuk na kanë faj nana baba, hajde në rrugë ne dy mor burr, le nënë bab punë vet mor dok. Mos e bën nënën tënde për spital, as nënën teme. Hajde në rrugë, kam me ta kam me ti pre vesh vdek vlla. A do dalësh në live tash se më çave karin dil. Unë nga live dal o gjie, kam me bloku edhe qit adres derisa të kap. Mbyllë dhe ikësh. Publikisht. Unë ty do të kap. Edhe këtë që një... Ba dhe më përqafo kari, se mu s'mun është me përqafo. Fus llapën byth, o kar, të lepia të bythën, të lepia të bythën me mu. Ka me të shkulle, ka me të bythën me mu. Ta fus llapën byth. Kthej doggy style, ta hap bythën kështu me dy gishta, ta fus llapën byth. O kar. E kam mësuar këtë karë, e kam bozi veni. O, o gjithë, ti ka goja je breskra, s'kam dyshim pa dhe, vesh takone. Ik o kar, dil se boll more na çave, kam them dil do iki thot rri prapë. Po ikër kar mbyllë live. Sa lek ke me bo me hongër bukë sot nga TikToku? A ke, a ke, Stash i ke shira famë sot, ke me, ke me hangër luks. Po qa famë o kar, kam pas dje 6.000 veta o kar, po ikë se na çave kar. Jam të po në një... Kam pas 6.000 veta dje se kanë nxjerr bythën. A të nxjerr, o daku, po kjo është i degjenerum komplet, mu më ka zonë taksirat, unë i lutna zotit ma hisë Po ik myll live se më çave karin, qa do live? Kur s'do taksirata, ik, po, ik, po, ik, na çaj karin. O, o, pa të ka ty, unë s'kam i, a po vje, kur vjet, qysh po ja bojmë, o vlla, ku, ku të vitë? Ik se na çave karin, myll live-in, o kar. Më grese. Sa jeni ju kara kështu, edhe s'doni me u sha, edhe s'doni no, asgjë se rrini live. Po mbylli mor kara live, ta çat karin. Po grese, gjë se kanë. Se si ja fund ka Italia, thuj filan ditë do vi Itali, thuj hajde më tako. O, o kar, na po s'më çoj foto dhëm nuk bëj as i metër unë jashtë Europës. A, a kupton o bro se kanë ngec se aty keshe me i bë publikën me qesh. Edhe se s'ka çfarë me bë bro se s'vjet dot. S'ka mu tall me fatkeqësitë e tjeve vëlla, ka dhëm, s'ka dhëm. Fatkeqësi o kar se gjithë i kena dhëm të thym. Po rregulloj 40000 lekë do i qifsha motrën. Mirë. Sot më vi tre herë Tiranë. Nuk kam i rregullu derisa të takoj ty. Qysh do ja bën tash? Ai po ashtu s'më takon kurrë mu, veç do sham. Po ashtu s'ta ma bytha më harë mo, a? Normale. Ne çik. E ta shifsha. Se katër, veç më kapsha. Pa shkruaj pse i rrajt atëherë, ku pse ne të mirë. Por dil nga live se më çave kari, se më lodhe kar. Kur erdhën Wuppertal, pse i rrajt të njerëzit se ke pse si thos, pse si u tha se ke net myll mbrana ogji. Ka dalë se i qifsha familjen në ngoj rrecit, i qifsha rob pidh rrecit, i vdek familja me kancer, mu pidh rrecit, ja qifsha familjen ngoj rrecit, ja qifsha rob ngoj rrecit. A po më let flas o lepu lushnjë. Dil mbyll live se më çave kari. A pedras djegin a, a veç mos të kapsha, a ky qysh ke dali zverdhën derisa ta kam dhënë dorën, je kon ka bjen tokë mor vari kas. Po o o bythqir. Unë të kam pasi fans jo kar, takova se më erdhi keq. E di mo ti ke ti ke Shqipërinë ke fans apo veç atë. Ty po er, ty po të kam po, e ke. Mua edhe Noizin e ki fans ti, edhe Noizin. Ku është Noiz? Atë nga Durrësi? Qift rob, po nga Durrësi. A, pjellë robsh, a, vari karis, dil me era karin goj Noizit, thuj unë i qi rob për Noizit, thuj, kush rref në, po kush, kush ja qi rob Noizit, se kështu ke thënë ti, kush ja qi rob Noizit, mi qift rob dhe mu, a ke thënë kështu? Jo, jo, Noizi, Noizi i ka dhënë vepra, sidomos me leprat e lushnjes. Leprat e lushnjes ta qinë motrën ngojti. Po, po, si ti e ke leprat e lushnjes ato që të morë vajtë si pjellë rob Po, po, nuk ke lushnjar do plek, në në mollë, si Jo, jo, Si Klevjo ke me përfunu ti lepo lushnje. Klevjo ti i qift robt edhe ty. Po më nga interneti, po, jo ishin. Po edhe në interneti dhe realiteti i shiro. Mirë, hajde, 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 i ka hajde, hajde, hajde. Ça veprash ke bë se më çave? O kar! Mbyll live se më çave karin. Rrot kari se do flej gjumë, na çave karin. O fire, fike live se O fire. Dil për të live tek familja mbyllë se do të shaj kar. O fire, si si të përjashtë të lepu, si të përjashtë kujt të robe. O fire, mbyllë live, no kar. Jo në shtëpi time, ti thonë dili për jashtë që në shtëpi time, si që. Mirë, na nxirr të dyve se vdek familja, mos e le këtë varigaristin të rri këtu mrena. Pas ka shqipil mbrëm kese, pas ka harë energjia. O bro, ky i kanë thonë këtë njerëzit, hallall qoftë si e ke shajt Klod Osmanin, tash ka marrë zemër, ky ka mi shajt tonë, ma e mënër. O kar, nuk ka thënë, po jo, nuk shaj njeriu. Diku shan, diku shan, se se fut hunën dhe në pa dhe. O, o, shaj, Klojçi. Ky ka shajt Elvis O kar, po nuk jam kuqi qifsha rob, ti ke si pall kari çaj vinzin e futin plumba dalë jeta është shef, o kar. Unë shaj dy që e varikars, shaj Mikelin e Korçës, Shaj Klevizin, shaj ju varikarsat. Fare nuk e shaj, se të rrepë, s'kam të me të. ke shajt, o varikars, El Dizdarin. O të shifsha rob pi dhe o kar, kush e ka... Shifte El Dizdari, rob do Amaril do Gresa, sikur ka me të shim, o e O rob shim, qa e të thënë, o pi dhe robsh. Ti shifte El Dizdari, rob, sikur ka me të shim, o rob shim. Tonë, nuk, nuk po hyma gjatë në internet. Qa e të thënë, o rob shim, o ta shifsha familjen goj, qa e të thënë, o të shifsha rob. Hajde, hajde takona, hajde takona. Si bën pjellë motra, do me bë si shkath me përmen emra, o, o fire, o fire. Po të shifsha vllajin byth. Fusi emrat e njerëzve rob. A do hysh garant o fire me ma pun ta. Unë më do hyj garant, po mos fusi emra njerëz këtu o bis. Mirë, mirë, do hyj garant se sa ka mi vet o plak, jo ato s'kan taksirat me ngju muhabet e kalamaj. U zgjat, u zgjat shumë ky muhabet, ai ka vja jo ta kjo motor. Edhe ti jo, nuk ke nevojë. Edhe ti gres, o gres, si s'ke nevojë me thon, është njoni këtu që po më shkruan mu, a të ta çoj me ble paket, mos i vën njerëzit. Po ka fut, ka fut, o Xhim ka fut sherr me këtë lushtë, po këtë. Kur e shkruan tjetri live e lexoj unë, kur e shkruan privat jo. A Lena e burr vari ka e tani kur e shkruan kur s'e shkruan, mos u bë tash i kështu or bish, ai e burr ti vetë për sot. Leni takim po. A sa kam tu i kam 10 vetë në lokal tu, me qenë puna unë ikin nga lokali, dalë pesë. A do e nxjerrësh nga live këtë se na çau karin? O budi erë duke nu zor, du lasën dhe gjëra. Ti i lokali, ço o kartë do ulen tjerë, qiu rob tavolinës aty, s'ka marrë asnjë gjë. A e ka vjen takim o gët? Jo, jo, nuk vi, po ik. S'ka marrë asnjë gjë do të marrë kartë. Vdek familja, asnjë gjë s'ka porositur, veç është lidhur me internet dhe jo, më s'kam pasi gjë se jam tu qeth, s'ka bana këtu. Po ça qethesh ti e kartë, ti si ti qethesh, A e ka vjen takon ajo mërgji? Ti qethesh me tenxhere o kar, vetë tenxheren kokë që lloj prerje ke. O mirë, më mirë, mirë, a e ka vjen? Nxirre se më çave karin o kar. O, qa taksirati më ka zonë me këtë pjellë rëp. Mos shaj ma o daku, rëp. Nuk çaj më, po ikë se na çave kar, nika, o faj. No, na gjithë me këtë më mor me këtë kjo rrot kari më por. Ne si ka No, na mos shaj ma derisa të kapun. Ha, qa ashtu? Ik shifa, ta shif. Sa kjo, vlla, rëp. Desh me këtë pas gjithë në tjetër më por. Kjo rrot kari më por. O, jam t'ju lut Zotit me ma hesh këtë kjo kjo, s'di ça me të thonë, vlla. O, vlla. Shta ky hijenë, vlla, shalla hijenë, ik o vlla. Andaj do të kem për Shqipëri. Si jam motra në pjellë vlla, nuk e di nënë motra, po nuk ja vle mo shoku, rob. Jena 40 vjeç, të ne të bëj çështë rob shtëpi, bashkë na bo vari kari në shoku. Na merr një. Sa të shkatrojnë dajak, o bro. Na mojnë as femrat për seriozisht ne mo çunat me net me bo, po apet burrash me ne. Pas kryt të rob 4000 vesin ishto, a kujtoni se s'ka me e kapër daka. Po s'jam ka dimër dak sa ka rrinë për hotele me me 700 kamera mor burr. Unë ka unë po them kam ja kput veshin, nëse s'kam ja kput njonin vesh, unë e pasha gjinin e nënës teme, nëse s'keni me e pa live me i vesh, që atëherë keni drejt me m'shajt, unë kaq di me ju thonë daku. Rëp Unë s'kam të rëta ma shumë. Rëp fam ka me mor, po po që si ja bën. Po njoni vesh kam ja kput n'dekshën rëp atina, s'ka pështim, a e din. Pa naj s'del në kurkun ma, a ke pa si s'del rrim paranoja. Ja, ishte, ishte ka hy dje live, ka hy dje live o gji, edhe i ka marrë 17 shok në telefon për marrë në Durrës, edhe asnjoni s'ka pranu me shku me ta në Durrës. Me hap live-in. Jo, nuk del, unë që të më bëj që ti jo, vlla, këto, një që bëjnë si pidha nonër, bur, jo. Po s'dalin, o vlla. Po në përgjithësi jo shoko, pse nuk pse nuk dalim me live hapë vlla, më thon çfarë më shok. Po ka marrë sheiku, mori sheiku në telefon, se sheiku nuk ka djalë i keq, pavarësisht se ka she famën edhe ai, po djalë i keq sa. Se kur ka ardhur sheiku, kur ka ardhur këtu në Wuppertal, më ka prit karrike gati sa sa kanë ka lëshon shpirti e fare derisa ja dhash dorën. Edhe e, e pa se nuk kam zanë me ta. Kam hangën e kashore bukë si i po, shqip. Po mirë ma kanë lyps, lyps në përsitet në përsitet lyps, durë Unë një që të maj krahun ty, ose vetës, ose tjeti, unë flas realitetin. Gresa nuk është problematik, nuk është i sherrit. Gresa nuk njipet, a kupton po i shpull. Ai Kurse po, ai unë për shembull po, vari kar, nuk po them se jam me gjë, unë mund të jem më vari se tani, por të paktën dy gjëra i kam bërë, si kam me fakte. Ai Edhe krytë në stone mos e Edhe lë ty nuk ka- kanë fol njerëz, mu kam qenë në Gjermani, më kanë thonë a problematik rob. Ai O, nuk tash nuk e di ju se ki pas, a thotë e ki rre pleq, a ki rre, ku di unë. Po, leje ça thot ajo bro, sa Po ka thonë është problematik, është sherrgji. Unë me sa njeri, ku, kush ma bjesh atë njeri në takim, kush ma nxjesh atë njeri në takim, ja ja besën, o ka është problem të madh mor djem. Rob të motra, veç ma gjenin qa birën futa vlla. Unë them o vlla se të në Shqipëri nuk ka pjell nënë mi bo muzi se Shqipëni a shteti, të futet direkt. O gji i kanë thonë edhe do tjerë Ai kina thot për shembull kam ik Finland ditë, kam ik në Itali, o Gres, o ti Klod Pres. A o kupton, mrapa atëherë ti tregon veten tënde shoku. Edhe ai deli fitum, do të shkoj, Allah ja bëf zoti. Leni Shqipërinë si Shqipëri s'bëni gjë. Kush më ardh, o, ku a kupton se ka më ardh, sa sa ti bini më veç ku ku ta nxamër sa e- O bro, ai s'ka me marr guximin kur me m'dal takim, o fire. Qa me e them, o kam ja pre veshin, kaq vlla. Vetëm stresi apo s'kemi në ditë. Po stresi më ka thonë, po stresi më tha mos i bje tha se të ngel në dorë, i thash. Po thuj mos shani, thash, a shok ku ta takoj, ndoshta edhe fal. Po, jo se për atë punë është 100 ca kile, ja ka borg me se gës. Se është shumë ka kamionin. O, vdek, shëlop ka zanë taksirata, ai veç. Po do jo, po. Ai do famë, o gji. Po da fam, po këtë duan fam të varikaren. A ju kupton, çdo gjë për fam bën ato, po muhabeti është se vlen Po o e ti në Tiranë na ftyr. Po mirë mër daku, shkoni në njoni vriteni Grecën mes kamerave aty, shkoni vriteni se edhe bini në burg për Grecën. Hajt tjerë. Amerik një vriteni Grecën, shia motrën, vra, Klod Osmani vra Amarildo Grecën. Këtë burgaxhi të më prit me më pushkatu më opa mu. O bish. Unë ati veç kam ja pra njonin vesh, ndoshta kam veç kam i pshurr në gojë, kaq. Jo, kam ikë për Shqipëri jo am. Si life io famoso. Numero uno famoso Albania. O djem, ju e dini më shqipe se Ciao, come stai? Ju e Italia? dini qa djali jam unë e dini qa shallej. Romania. Du me folë se shanë prapa jo, vlla. Io famoso, I am number one Albania, famous. Yes, I have 3000 people, bro. Yes, good for me. A good for your sister. Ta nxjerr unë takim. Po s'del mërë burra ashtu gresa, burr. Gresa del po ku ka çunat nga mrapa, ashtu ashtu del ai ku ka. Kjo është gresa. O, o, o gji edhe në Shqipëri Gresa, veç që i janë ke takim në se... TikTok, nuk del as një marr plak, nënë e motër, i ke me ka 200 me 500 vet lek, nuk del kush me live hap. Le mo O me vlla, pas. dini kun ku me bo në magji, në magji kun mos me mshajt ma mu, m'ju fiksu në emër tjetër në trun ati njeri. A dini kun ku me bo në magji, o vlla. Derisa ta kap atë njeri, vlla. Po magji. Po mi bo magji ti fiksohet në njeri tjetër, vlla, qa ka kap me mu do famë veç prej karit të më, vlla. A fiksu ke. Rob, le në varikojmë si ja O bëjmë Klod nuk shko ti mu marr me ta, e di më jam t'ju lut zotit, kam, s'ka me lanë magji pa i ba, fiksohet me dika tjetër, o vlla. Ma hekin e ha, e ha, subhanallah. ma Zysha, zysha ba magji, zysha. Thuj zysë, o vlla, krytë rëve, thuj zysë. Fiksoja në emër tjetër. Se erdhi gjia, o gji. Më faje, Ah, që bo? që bone mërë? Je o gji. Buda, Një, e, që pova një video më bishë, se rrëshët në përmen, ka më mre, mre, në dikush në Francë, Po borë. le o o o Mel ça bone, le më lok se sa nuk flet që ashtu fare më lok. Kanë në Francë. Jo më bro ti, Ha? jo më kishe thonë për mua është njëni se e rreja dhe qatë 1 million. Ti shmot shpran budi. Apo një Edhe një herë sa zhurën, edhe herë valla. Po e pova një video se kishe thënë e rreja dhe qatë 1 million. Kam thonë mram. Jo kam Po. thonë jo sa çuna se nënë motë mu fiksu, thash kapin më të mirë, thash kapin edhe milin e krejt. Edhe i kapin ato si kanë dhënë fakte. Po, po pse më mu më shok, më mu pse? Po mirë më thash unë tash pse me ty, pse a të rrën ty ja. Pse, a, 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 a ma trego veç një, një, një person, veç një Po person mirë, se pse më ka nuk rre. shko me kap Grecën në Tiranë? ro? Rob, veç ma trego një person se më ka rre mu. Jo, jo, nuk thash se të kanë rre, o bish, unë thash me desh, thash rrejn, thash rrejn Elmojn, thash edhe Milin, thash e ka dun, thash i kanë qeq fuqi. Tash unë s'thash se të kanë rre. Bo Milin rëp, s'munen ma rre o shok, se me Milin donë mu vra. Mirë, ma mirë, dakord jam atë pjesë, unë Po se me më kon malsor tu të më vra më Mel, nuk ka puna aty. Se këtë malsor s'ta falin shamën rëp. O shok, unë s'di as për ka të fol. Tash, i sekond. I lim të gjona vari karin, a kupton gabimet e mia që kam fol. Pse s'bohemi ne, na ka shpall gresa luftë o shoku të treve, edhe ty të ka shajt edhe këta edhe mu. O, shok, unë kam, e, a, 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 do të, Ane, a do ma ta tregu të vërtetën unë? Unë i, ka, ja, i, ka, i ka, ja kam bo vetes se kam hi qëtu në TikTok tu u morë me lloj-lloj njeri. Edhe unë më dekshin ta nëp këtë vetes ja kam borë. Edhe unë ashe s'kam dol mu, për atë jam të thonë në fajer, Ne në vajle se nuk ban në motër, a kupton se edhe unë gabim bëna që fola dje që ata, po ato çuna ti njoh edhe bëna gabim se unë, pa kupton ti e prej hasit, ta kam thonë dhe janë njerëz të tu njoh. Edhe nuk O, ban. sh- o, sh- Je i puna, mirë, o. nuk ke ngjyron e em qafë. O shok, puna është më... më Jo s'ke edhe vllon mrena, a kupton inshallah do zoti bën, zoti në mrekullinë i sen edhe del. Edhe nuk ban, a kupton me të mërzit se ke edhe ti hallet e tuaja. Ja ma se s'e ma se ha kaj mu për dhimë, o pidha motë, se i maj parasysh unë gjanat. O rëp qima. Po le, le jo bro, se veç Jena do njeri të thonë zerë njerëzit o bro, po le njerëzit ça thonë se veç Ta do të arki me thanë, ka i pidhi me më thanë mua, me i thanë unë falë, a kupton, kjo të Po fort ja më lak se o bro se do një pas Tjetër të zonë roqa. të thajt njerëzit, mos bëni E pa. bona gabim se unë thash, a kupton dje thash, e rrejn edhe Mili thash me desh, thash ato e rrejn, thash. Tash normal që ti e prek do vëlla, pse pa thua emrin tem. S'më bani gjë. O shok, unë për që ata, për që ata hine që tash, e të thash, o shok, O, plak, edhe, e, Je me drejti po hasës, leni që rrit të thonë këtë bëshimat, se këto janë U- u- pjellë, këto janë dërganda. o, o E fajer, di shumë mirë se mu s'më ha ka, jo plak, unë e tham fjalën edhe e moj dhe dal me live hap. A kupton, nasha më rrejn, vrasin, presin, po unë e maj deri në fund. Po she she o fajer, unë vis, unë o bro, a ki, unë s'du me hi mu në TikTok as mu shoh më kërkon. Ku të shifna me njerëz shifna. Pa. Ma ba zoti risk, nashta mi po që të tipa se më kanë shaj. Ropton si të kanë qartë ka me t'i qu zoti për ballë, mos të rruj kare. E, e, po shok, dy malet nuk takohen, njerëz takohen. O, mos se vetë mirë, o bish, po ik mos u marr me to, shoku jam, nëse ke dy punë të rëzi, mos si mu marr TikTok me Ta shajnë njerëz. për internet janë rëpshima o shok se s'del kush për ballë. Unë kam gjesë që tu nënë e modër, o shoku, po nuk ja vlen o burr, nuk ja vlen sa dalin që tu me unejt, me u murë me do vari karin. Për le për puku ja u Këtë janë të thonë vetëm bjeni gresës, këtë qysh m'ja Për le për puku ja u qi motra se jam i Po vetmi. leje, o bro, le mor lok pse pse bje Jam për i vetmi në Shqipëri, e s'ka për dalë në i pillë në anën tjetër që ka për të pas audiencën teme me dalë kështu tek punë kur dalë. Unë këtu i kam 20 vetë në lokal. E mi mbledh edhe 200 veta. Kur vje puna, nëse kam probleme me Milin, a me Klodin, a me tjetrin, dal tek pulla s'një s'më qafë. Dal i pres vetëm, dal çatje përpara, ku sa lokali këtu nuk i hapi probleme njerëzve. I kam mundësi ta kuptoj me ne çtu mi hap më shpall luftë. O, Kujt o, do, o, mi thon, hajde o, çtu. o, fa- o, fajer, e, Visni, e, se jam të dish me dal që tash edhe pak, po, po di, ma, ma qo numrin në Whatsappit, dhe ti tregoj ca gjana, atëherë vis, vis thuj vetë të gjirë, ta prej kush milin ajo. rë. Po mirë, ma mirë se si je ti që ashtu është i qive motrën pjesës, po thon mos je pen pa kokë, rror plak. Se ti vetëm a kupton shokët e vëllezërit tu e hatrën që kanë për vëllezërit e tu, për vëllain ta që është në burg, a kupton e ke i far sigurie, i ke do njerëz të rrethojnë. O, jo, jo, po tham tek pullë, rë, po tham tek Ma pullë. pa është logjika o piset. Ti Po, shokët e vëllait po, ta, a tek kupton pullë, normal se po, ata po tham, ta do të e, jenë me po, po më thirrën në WhatsApp, po më thirrën në WhatsApp, rë, ti tregoj ca gjana, atëherë edhe vetë ke ma ditë, se rë të shtëpisë, më shku te Mili e keni problem. Vaj leshë po li lem këto muhabete se s'ka lezet, se ata Po, çuna që e, po, shishi, hajde, hajde se i ka Ata tash, tjerë por që kam shi, folur e, dje për ta i kam shok, a këto janë çuna të mirë. Janë dikush ja kupton, s'po ta them se kush te ku nasha me fjalë që i bëj Skënderbeu unë ato, po janë pidha same, e thash unë atë gjë dje gabova nga i kari, se s'kam pse me të përnem, që më ki pati mua s'ki fol në herë për mua si gjë. Se unë herë, a kupton, nxitohem, flas në një gjë kot pa lidhje, se bëj gabimet e mia. Po, po fix, po e, ata po tham veç mos më për, mos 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 i për, mush i prek se s'ma ka jo pidha motrash, a kupton? Nuk ma ka unë i rri deri në fund. Unë qofse e kam do menin për i gjë i rri deri në fund, o pidha motra, o kalamaj pidha ropsha. e, hajde se dula tash, dula veç ata desha më thonë, se I i ka kërë tash. zoti o bishik, ma se të foli privat, ma nis numrin se foli ma kupton në WhatsApp. Ne, ne. Respekt. Alles good, Buda, alles good, o Buda. Hajde, o Buda, alles good. Një sekond të faje, veç një sekond. Më Të dola jashtë. Ja, ju preme kuja. Stop. A marr palla karën, është marr karën. Më i parasysh në gjithë o karën. Nëse unë i shpallin e njërit luftë, a kupton që atëherë më i parasysh mirë gjanat. Edhe rrim pozicione tamam. Dal me live apo rrim pozicione fikse. Nuk dal kështu sikur dal lirshëm krejt. Dal në herë me live hap, a kupton menin TikTok, e ta fut tjetrin nga mbrapa. Po, foto faje, se dhe unë jam ka dalë, se kam, do të Je maru krejt, punë. hajde.